Pra, sot kemi ardhë këtu në fshatin Bellanëc për t'i pa nga afër punimet lidhur me rrugën që lidh Republikën e Maqedonisë me Republikën e Kosovës, përkatësisht në duhet të lidh në përmjet vendkalimit kufitar Bellanëc-Stančić. Më duhet ju njoftoj se qeveria Republikës Maqedonisë prej mjeteve të bugjetore të saja, prej bugjetit të vendit, ka ndarë rreth 6 milion euro për ndërtimin e kësaj rruge. Pra, si që theksova, lidhë këto dy vendet, dhe me hapjen e kufirit, pikës kufitare për qarkullim ndërkombëtar të njerëzve dhe mallrave, do të kontribuohet, do të lehtësohet në, jo vetëm në qarkullimin e njerëzve, pra si që theksuam, po edhe në qarkullimin e mallrave. Fillimisht kjo është, ne kemi përcjellur nga afër të gjitha punimet dhe më duhet të konstatoj se ndoshta me pak vonesë, po brenda dinamikës së parapar, do të përfundoj edhe ndërtimi i rrugës. Kur pritet? Ka ndonjë datë? Gjitha punimet janë në kuadër të dinamikës së parapar, siç theksova në fillim për shkak edhe pengesave, do të thoja edhe teknike. Ka pasur vonesa, po me gjitha të përfundimi kësaj rrugë do tjetë brenda dinamikës e parapar dhe do tjetë në funksion të qarkullimit ndërkomtar pra edhe të njerëzve edhe të malrave, në përmjet pikës kufitare Bellanëc-Stančić. Si që shifni edhe vetë, sot jemi në ditën e partë të fillimit të punimeve rreth asfaltimit të aksit rrugor opaj Bellanëc-Stančić. Ky projekt, domethënë, ka filluar në vitin 2013, dhe të gjithë jemi të njoftuar me situata dhe problemet me të cilat jemi ballafaquar në të kaluarën, duke pas parasysh se bëhet fjalë edhe për një teren i vështirë me probleme të ndryshme teknike, por përfundimisht mund të them se pjesa më e madhe e gjitha problemeve të cilat jemi ballafaquar janë të menjanuara dhe tash siç e shihni jemi në fazën përmbyllëse, siç është asfaltimi i kësaj rruge. Asfaltimi i kësaj rruge dhe përfundimi i tërësishëm është një rëndësie të veçantë fillimisht për vetë banorët e kësaj zone, e cila do t'i lidh banorët e Kumanovës, Likovës, por edhe me rrethin, me Republikën e Kosovës, dhe do t'i japë edhe, shpresojmë edhe një shtysë të re zhvillimit edhe ekonomik, por edhe kulturor dhe këmbimeve të ndërsjellta mes banorëve të kësaj ane dhe banorëve të anës tjetër. Kjo është, besoj, një nga lajmet më të mira që të gjithë i pranojmë në periudhën e fundit, duke pas parasysh edhe ngjarjet të fundit cilat na shoqërojnë, dhe besoj se është një lajm i mirë mbi gjitha për banorët të kësaj ane dhe shpresojmë që ta përfundojmë që ashtu si kemi nisë në thënë gjithë këtë projekt. Shpresojmë se fillimi i mbar i kësaj rrugë do përfundon ashtu siç ka filluar dhe besojmë që nuk do ketë pengesa tjera siç deri më tani. Besojmë se Ministria e Transportit dhe Investicionet dhe firma e kontraktuese do i përfundon punët ashtu siç është para pa me kontratë dhe besojmë që shumë shpejt shtetarët e këtij vendi do lëvizin andej dhe këndej me vëllezërit dhe farefisin që kanë qyteti i Kumanovës dhe komuna e Likovës. Urime edhe njerë gjithë shtetarë dhe besoj që shumë shpejt institucionet do e përfundojnë këtë projekt të fillum. Faleminderit. Jo uroj popullatës që me të mira takzojnë këtë rrugë, datë e cila sot është datë historike, për arsye se në këto vende, në këto troje, për herë të parë bëhet një investim kaq i madh kapital, do thotë mbi 6 milion euro. Kjo është një hap i cili jep mundësi kësaj ane, jo vetëm që lidhë Kumanovën, Migilanin, për edhe shumë shatre, jep një hapësirë për zhvillimin ekonomik, zhvillimin e turizmit rural,
dhe një lesim të jetës për shkak se infrastruktura, rryma, rruga, uji janë elementare për të zhvillu një vend ose një rajon. Edhe një herë, i falenderoj edhe ata të cilët deri tani kanë kontribu për projektin, për nxjerrjen e tollave. Unë kam qenë në vazhdimësi në përcjellje të këtij projekti, edhe tash sot më është dita përfundimtare që e shihni edhe vetë se bën shtrurja e asfaltit. Sigurisht së shpejti do të mbaroj edhe një herë urime të gjithë popullatës. Ju faleminderit shumë.